trick in a club. Halo, halo, pësë dhe të visha, fuku hi ka për komente, fuku e një matë sartët, alë mirë sartë një live, që shë kon kejtë dhe ajni mi, apo dolni, shpresa ishi një mi kejtë bishat, tinja dhe këto, për mi të nëzu komente. E alë djem, slow mode dhe më të cënë, asur, ta? Asur, slow mode dhe më të sekunda, e alë djem ju kësha ljubët ma sporti, 33 lojka, jenë mi bo i qëtë. E kem qatë super fëqit, jem si ju kom Kinga pejt porit dhejt i 233. Jeni super lishkomo. Që kush ka arru me prejk butonin like, dhe të prejk që qëtë odjem. Klik. A më shë, herë dhe veti pjabë, i që edhe me këtë kësi. Pat. Do më thonë kush ka asi, jem, ngëni. Kush zdin që shme bo like, jem, vishë e hekni qatin aty ku jeni të shkru e prejkni nix. Kup. Edhe prekni që qenë që të qërni. To është të që pëshinë. Gutë të tashatëse. Bad boy se ki poca. A dhe një mjau kallë të gjemë kejtë pi fillimit, ha? Oh, Mary, I'm live, let's go. Leave me alone, please. Një sholë të për një vetë pesë. Amin. Vesh pak, gjemë tash. Të konfirmojmë. Të konfirmojmë. A janë të në ordu cëtë. Gjem, asinit të mnimi, ja. E, besmi i të duhe, bro.
Test, ose të më një mira. Gënë të një se dipi shko më të si kome si, përvesh të kështu e në të morë dhe të ceja, që ose jenë të morë dhe mirë. A, dëshë këngë shumë të cekëm ishti. Me dena supi. A komad, a ke dalë kënç? King, sezon në 17, do më thonë, është edhe 3 ditë, edhe 3 ditë kom pak më relaksu, më pi fruti. Tani mos kom pak bashko. Tani vishë më bëj një 3 lojtarë të fushë. Edhe ata i kom. Edhe zgjizim ju për vishë punë dhe bashko. Qëto sezon 6 majtë, a përshëni? Si ti në rang, pap, i pari, ju del të dëperoni. Ja, vogël. Hihi, brrrr. Qa o kjo bët, mërë? Kështë o kjo bët? Sa pulle e ka? Kjo, opa. Kjo që ka ma shumë sënë e ka vishit glacier level 7, edhe së ta këmë glacier level 7. Edhe së të kje, edhe së në tërë, edhe si, edhe së to, edhe së no, edhe që i ka refleksat ma të shpejt, edhe që o pak ma i fort, edhe që i ka këtë dënon, edhe që i ka 1059 pitore, ku ku ma o ljo kjo. Qërë, djep, qërë, qërë. 1400 lojve 1000 fitore jam. Kjo është e pamundur, bro. Jam, që ky është troni, vish ky që shiko peri së çoj pa. Pe 1400 lojve 1000 fitore roni ka pe 1400 lojve 1500 fitore. Ai go çoti. 1400 loj 1300 fitore, ky smet. Porrajmë. Jam minusit komo menu mi x sa më shumë. Edhe çe ko hak. Ja, bedres ko hak. Lojtari po që se bo live që në pitele të në kuhën njësë. Pa i që tash, na i spektejt hak, na i sen, mundet me po, sa edhe? Po? Jo. Sma mer mendja. Nësë jetë të përbë me si tja cëfën level 5, pa në masë më kam fatë. Brrrr. Së të një që në kjo të përbi, a jo me raj. Ani ti. Së që bisha. Artin këllgjecin, falj, o qëk. Këtë non hacker, ja, problem jem, s'ko hak, jo, garantoj në që të sen. Djem, a dëni mja u kalzu akontin për fillimit a ju? Kur se ka po, djem, mja u kalzu tesh për tesh, kry për kry. Shë janë 12.000 kills. Por, lëm. Ma marë, më falj, o që sën të apranej, se për të më full me qëtë. Po, jo. Po. Bisë shumë ba që në dhe vetë. Thank you, Duki. I love you, bro. Merë të mësodin me skin. Nime qote, a dini ku të të me morë të mësodin me skin. Adë djem, nime, kur se ka prek like, video një të prek butonin like. Adë djem, ku të të me morë qatë të mësodin me po. Ej, përshëndetje një ti, bërës kujeli s'ku manë që shtë kam. Mos u dëshpro në afti, tu ashtin... Mi ashtin një qim kjoqë. O, zvi, dvin shpe, bro. Ajen të mua këto të cejamo! Nga qasë të në qasë do në ishte, është puf! Season 6 mëjt, puf! U që, po... Ej, që të më pas morra, e? Që të më pas morra, pas shërë, abdjim.
20 secondi eu te confirmei isso. Hey, we need to eat, bros. Thank you, bro. Somu miku këtu. Thank you, my sharty, për 3 RG's donation. Ta o zamën, bro, legend. We need to eat, bros, rikëthuj. Rënë le zëma, haki me qukla si e në te me dërdëlec. Kismet. Kismet, bro. Urimi me qartë. Gjeneta mësliu, thank you. Ciao të thonë, beshkyu. Oh, me tjera da. Jem. Brrrr. Tre materiale i kom, bro. Tre fucking materiale. Dy, bro, so happy. Put a vit. Ej, në fori. Kimi të dëmë një herë. Yrim dhe i sa. Djem! Si të kryq të dëmë jo halë dheja konti se komë në të njerë se kam po këtu dhe i sa të në rrimi të. Mas kam në të sësh nësh aty u rrimi. Këtë në bërë dhe sh nësh. Në rriat Mustafa se ti pish. Në ashtë ta. Team match, let's go. Ben se më dujt me gled, se lëj me karabin. No, më tëm. Tërë djemë të shrivit lë gled si jeri. Opa, që e kill message-in. Kukku. Në t'ja hi këtë barë. Gjema pipe qenë. Se ka ke. Aga ki ake bish. E kom një ake artin këllgeci po. Së pun bëllqen. Vështë që kill message jo ma shë që që shë pëdel jem. A një stash për të shëllë level 5.
Blue team is in the lead. Calze, calze, stáš víže calze. Stáš calze krejdem. Killing spree for the blue team. Jo. Odjem. Pan do kapak, to ljudi ti kumbo zaš na kinca. Odjem cijeli po ljudi ga ved, ovlo. Ej, Tony je lobiša. Ča Tony me šte nao, Tony zaš se žarla tu, cijela cici. Ale to nejde ještě dělat, co? Loni piše ako šta, be? Idem, hajde dušin lovik, hajde, hajde, opa! Čao, mene, što umri? Odjem. Dijan, Dijan, palj, amo, kešta škrupa roce, viš. Čeo idem ćeo kad za jube ćeo sam u kova kont vide. Tešat ekstrem. Ekstrem šum teša. Ćeo će se što rank šum. Oh my god. Čekuješ njerbu. Teša njerbu. Gdješ ti i eto. Gdješ to se utvor tako. Ekstrem tvor da ovo je već to. I can play, sorry. LS2 session. Pa ne se kej, taš mu nisa LS2. Ne se. To. Čovjek je poslao na kontijeta, evo li ste otvorta. A šara pisa zuz, džor. Evo li što? Što bi moj?
Which I ever heard of AC Jim? Prr, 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 me ven fustan, prr, prr, prr. Oh, hajde, nima ovo uca. Lija telefonova gom kada ovdje bi se mehtaka što fuj, kaj te kada zaja gom kik što tani. O se vraćam. Musimo dik mi to nije, će li si ovom kada od jeng si? Češ i svoj bek svoj. Ksi ha momi bre. Ksi të kësojt, spinit. Të kreta bre, spinit, ku fërt për lidhme. Ah, dhe që kjo flokë. Ishko ka për 30 bërë, se ekstrem flokë tje. Shpo që më thonë për këtion. E, dhe kjo, hi, hi, dhe kjo se kje që tje. A dhe kjo dhe që ka perfekto. Nois. Кто ты сейчас что? Козя, да? Алдопатика, что? Сики шам. Элла сики ш экстрем шам. Кол, пьяме. Шун твута, да, что ж кел шам. Куйте пашка сэндит. Куйте холи, мосэ, элла куйте холи, дрог. Брррр. Тодем. Cëla tjenë sezon, tesha dhe sezonës të mi. O bro, që to zdi pëse pëmase që të no items left. E ku ti një loj më bënë mi qitë bro. Për pilon së to si mësu me to djemë shumë të fotë, a shi. Strat të fotë. Kryte kodit së pëllon bishë se. Pëllon fotë. E orë! Orb, di me. Po, Albin, më stani. Qka kote mesejgjit, a ke paljusi? Berrit. Qipizi. Auk. Brazil. Smilës. O, sa më furin e kisha dhe tje. Kjo kohen o, ku milion të katër tëtë.
Një me djem, edhe follow në Instagram, një me më sarro një rojnë e rizë, aty shqeni gjithë shka. Du më thonë, du të me gjig. Gjofse që jesi 5, nështë atë që të lajmë s'mu. Nështë më du me të notë se që jesi 5, si di jo që me dhe ma të jodi e honë pra të zanë. Në pësë të pëqëllën një dhe tre. Pësë të pëqëllën një pëqëllën tre, bëllë që këmë ona. Pëqëllën tre. O djem, nuk ka kur gjonë të minë, se tënë kuhën e këmë këshyru, bish. Tënë kuhën e këmë këshyru si gjoja. Që shë, nësë më vjenë e sa që e bëj klejnë, bap. Ba di hovë, bësh, s'ki ku gjojsh. Çevë. A bësha? Shëshot gangë shu. A hëmë rrinë për djeme klacerë? Jo. Ej, kejt po thonë jo e tjem. Ma mirë me në ndro. Orën hynë në trova bisha. Qote, a më dojnë trova jo më bo live. Hajde kalzen një. No hit miss left. No hit miss left. A je bludo, bre. A je, bre, normal, bre. Ej, djem qëtar du të me qitë care, karakter. A shara pa. Para farte isha. Jo, krejt kanë thonë, jo, bro. Krejt, jo, kanë thonë. Sko të rëve, djem, iqë pës t'jam një. O, hajde një më uca. O, të mos dhe një trafë, më kujtë jam, më kujtë. Sko trafë. Amo, që dhe ishtë amë, shi. A, po, sare. Të ndrejsh të karakterit jem, të që sare në pak. A, o, s'kjo sare. Andri. Që ishë? Që ishë sarë? Brrrr. Sebe pëmishtin e jethet bro, anger bën ardhë një si të këshyrën.
Opo, Orion, znači, po. Vidi sad vin. Mleso ovo ja. Treba ti ljoj da. Kod da kujem si kljoj. Kod se ovo por. Se ja fejko pitevi. Po bëse e hinja me lykte të dëmi. O... Kjo është i jetë të qotë i pak. Kut... O, më së mishë të jetë të lënit, për shfarë të ordin të cëtë. A jo. Për qërë au gjerë, me në gjire të kopi së mëga mi verë dhe au gjire gjerë. Për qërë kopi së mëga mi verë, atë se atë o i ga, i ka, kodo, kuja. Po da e gërë dava më gëmë me të qërë, po gëmë u i gëno. Dëmë të gjëronë. Aaj, për ma kjoqë. Mi ne bi klau in marit me sot. Expired! No mercy! Ove si mi ne ak čao pa sad on tiriha nije man dus. Watch out! Nice shot! Target down! Ugya cero Vediamo io. Poi c'è per sei minuti una sedia. Ma guarda nene. No mercy! Cover me! Shut the fuck up! You are butt, you don't have gas here. Opa. Shut the fuck up! You butt! Ma vedi se è mulatori, vuoi ci per l'inachio. Hey, do you hear me? Hey, do you hear me? No, no, we don't hear you. Shut the fuck up, you are butt, you are don't have glacier. Do you know what is glacier? The red team doesn't have a lot of time left. Pizza shte magilen. Alto. Rauici. Farmon ish magisi. Qësh me cilin me luk, zakrem, së këtë një, të këpëtaj bish. Tjerë të alisi bish. Dead! Rau, rau, shkja gina. Rauici, kemi kua ish bish të dare, o, shkja magilen. Blue team victory. Hajde ti bojmë 200 lojka na shtana vinu të cët. Jep kërës din qërë me bo like. Vishë hek një qatin. X do më thonë që ato që një të shku. Edhe kini isha e qëtë. Një gjesht për pjetë. Ndurë. Edhe... O, që të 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 alë. Me thuj kejt. O, me dhemi. I të tem. Ta jem. Syni jem. Gjema të që e level 2 së mëj. O, së më të të. Prrrr. A djem? Qa po thunë ja, të shetje vëllëtë? Qërë, vishë me prejko. Me një material të shetje vëllëtë. What the fuck? Sa i gjizi pëqesha me kill message? Do më thunë advanced form për me isha me quene. Qëtash, start. Off. Brr.
Hajde be, inni klasik, ollo. Tjep, ap. Këtër krym që të klasik, no, mi mu bos jenë qarë për ardhët set. Ja, ja, djem, për tuta me qua ta, ik. Se të një më shkojnë edhe një mu i pa e qukja që jenë level 5. E të asë qaj që të live? Kini me podium, këtë e pri channelin. Hajde djem like këtë live. Qaj e bish? Ja, bre, flok. Si a vlen bish për asi, për... Për... Bëbës nesh. Ma mirë gji për M4, me që level 5, bro. Qëtë live kësë me. O e ngrejër bën halove, bishet klasik si të luj për orës kanë qorë, dhe në vëku më këtë. Orë janë vinë më për qërgjim, bishë. Po vishë tani së mëj glacierin level 5. Jënë dy opcion, nëse glacierin level 5 ose për pas nishin. Plok. Përshkaj nëva, bro, mami. Po vis Arjan, a e tis faleze e tjo bish këtë gjysh njërë me tja po bardhë kejt. Mos më po sanaj. Qa pëthu një qoti? Qoti, a gjatë që e në nishim plumë, shë najte mendimet e juve bro. Dë veti pasna, opa o t'ju shika. Opa, a da gjatë që e në me. Hacker, hacker, hacker. Gjatësirin. Gigi, thauba. Vec, njën i ka thonë M249-shin edhe Lamber Bati. Ku, krejt M4-shin ka thonë, krejt gjatësirin. Да, у нас ходили, мама. Я сохраню это было. Катастроф. Por ma se ti jazvim be aty be bish besën posha loj. Aty ti jem vis një mesaj që të kërët ka nërdu. Qëhet vis ku ti shesh? Po nëse gëst jo bebisht sa punë resje. A dje qësh merdhen bro dje, pa e po rrasis që merdhen, bishkë kuri pova në kanë. Më pova ne ishi pak puna e servera, më shli puna dhe pa pova në kanë. Gjem një nërdh, u cejat, pasha zhuti një nërdh, se m'kallë zhejkë. U
Un kadar duçaya. Gjem s'po dalë pyllu e me prishti e me panini. Ajë që kse ishte deku. Që s'deku ja po zveti t'bum. Dim. Ajde t'jem 200 lore ka ndashit më dalë pyllu e. Se del del kit spam. Ajde 200 lore ka dalë. Brr. Ta në rejti një lutë zotit mus më dek. Tash i lutë një zotit më dek. Bard e humbo. Co te apo që shikohet bard njerit? I po boj ma gji. Tira nje babab. GG djem, a u knas deka. Leonard Warfare, thank you, I know I'm baba. Rëm baba, dhe së fëllim me. Deka vëlloj bo në përsh për hotër që u bëndjem, së shabal. I më baba. Doti. Hajde ma sporti 200 lojka se shtres është. Pa sharët mjetëmi. Pa kjeta shtres koka. Bismillohi Ramon i Rahim. O djem. Menimi 800 abonieri. 30 euro ej. A dis me 30 euro që abonieri. Brrrr. Vistem që e lisi ti. Boni, sëm ro, po më piskot fërë. Bli e kardin. A kjo odre dhe i mas më një bish. Toti. Së në bën level 5. Sër bën lërën dhe roko, pësës për për i sholëm rëzët. 3 herë të i qelë. Paketa 3 herët bjen. Një material. Bismillah. E lehen krasni që ta unë shazajem. Kush pka shku? Musëm bezdis vish pa. Musëm bezdis amar vish një sekën. Së në më bo mos po sa do të më të pisko aty. Që përsham më lëgjina a hini këtë në qatë. Vëndë se më mi qua dhe 600 të. Po dhe merë provu edhe me 600 minjat. Kjo veqin e që një zame. Lugin, ik, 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 ik. A i gore.
Bismillah, tamam. Maç. Aa, ben nasıl maça invite edeyim? Bismillah, tamam. Ha? Po shallojnë me jep 3 materiale, qim qëllën kë kush pëtët bish kush pëtët gëzu nga bilet dhe për qatë puna, është sa hidjem Gjeren të rohë ku mobe bish se ka mund si bjen Jo bro, kjo okay, odrë Gjeve gjashtë e pa mundur Djem, ngëni mirë, unë e qili e këthej kryt ka qati unë e qili e këthej kryt ka qati, qështë? Edhe të një më kalëzën jam karo materiolja jo, a bo? Veç mësëm rani Që që bjem për së smu i ta pa o këqyrë se o qëllën shpejt O Allahi i bro Këta që i kanë karu Maru që ta sërrira Familjen e tynë Bismillah Ha? Stash, diska vol një sklim? Fotit në zetem dhe NOOOOO SE MI SHTI NI ETHET PUFFA MILJE A e pot Asti ma të jatë Tërt al tërt al tërt Pakat njerë jo Nëse të pinta! Tu Allah i vrof ta pinta, o zëti ma Qeli me ka gjarë dhejto, qeli me ka sa dushët jem sës Po ti nëse të cendë dhe këm Që e shkohon bish një fut qëtë Kuma kjo Qëtë e më mro kja tjirë qëtë Tuar të këmi për ndjejt ko më mro a Pra më dhe me qëtë më mro dhe me qëtë level 5 dire Birë dhe ty mund, birë se ta Ta shërej një mund, birë Kështu pra ishte poti tjem E si illa me gjardhejt dhe E mpuri as ka lujto Bilesen i spen Dhe qëtu E këto e leti morin e leti shtin në thob Bash me Me në më thon Merni A jo po kombinojnë dhe në qëtu A më hes Letë kombinojnë sa dojnë E Merni E shtinni
këto alaj mire, ki fat as 200 atë. Po shë bide që të bëmi një 500 lojë, ka djemë së të më të hamë zemë edhe ma fërët. Se lëmini në dhe të cë. Ajë, bëdjen një më kësha zemë. Po fërët një të ma pojt gollin. Me gjardhejt, së bënë në dhejt. O, bës, edhe 4.000 këmë arëgjurë bëgjët janë. Jo, Black Lion. Sa e kine një, ha? Huce mi pa posë, huce. Hajde djemë edhe sub. Po, shub, sub t'i bojmë 4.000 bëgjësët. Se vdek, ha? Ku, es t'i bojmë 4.000 suba, ma qartë, jo, më kësha dhejmë. Do vëllon kërë se ka prejkë butonin subscribe dhe të prejkë. Qërë? Qëtë? Ose abonohu e keni. A bedin? Abonohu. Qëtë dika e keni me të kujtë që shkun. Abonohu ose subscribe. Njën e piti një shkun. Edhe prek në zëtë në abonohu. Pip! Uuu, djem! Qaj thun një që ati foti, bro? Ja pa e që u pas më këtë, njën. Je që kamaria është një për nej. Një mujtët. I marrë 4500 edhe kiti është një bukëtima, dhe me në që të sendje pa e qullë level 5, jo, sohë. Se është kështu jeta, dikush qesh, dikush qonë. Së me i djemë sendje, të ishë me i me i kështresin në klasik. Bëj upgrade. Së me i të sendje, dhe vëllë. A gjinja djemë? Po bre, lartë më kalëzaj sët t'i buja. Më kalëzaj sët me 8100 materiale. Po djemë, ku t'jesh i pa fati, pa fati. Kështë kështu jeta. I kushesh. Po të e verë të thash është një 100 kjoce. Bës, 100 kjoce me shtën te. Po së danë dhe gjithi e kis. Bo është nërë bës. Ose t'i kush piqatit dhe gjithi. Qka më bu breku? Black Lion. Okej, ama alo qka. Pëshin kjo është jemi. Qësh jëmë nërvës pa shrep. Musë të mdejt për pora kush. 4.000 subscribe, borës me kja cjeri level 5. Zgjëdh, bro. Ajde 4.000 suba, va qartë. Edo shkojnë dhe kja cjeri level 5. Opa, qërë sa subi është u prerë. Ojo hongë shatë zemër kush e ka bo. Sub, e qaj që e ka bo subi sholla më rezët. Jo gjatë qërë, po isho allo më rëzët 5 milion u cej piku në kontë. Një hongë shatë zemë. Kej që njëve që ma kam bo sub, edhe që jenë të ma bo like, edhe që jenë të komentu fjollët mira. Edhe që jenë të më thonë isho allo aset gjatë qërë njëve të 5. Belloj që një hongë shatë, si nërmandje ma. Në pas ka gjitë dhe suku. Të merë. Tu të është kështë e ma një tjetër më ftox. Militer kumpi, jo bodol. Stresit jemi glacierit pa shërëp. Qa që ka në orën dhe bënë kësë të qo. O merë, mësë bëgë si s'pomi pa lidje. Asë ma ki lip këntën e bënë kësë asë anë. Ma pa lip këntën e bënë kësë shak zupë. Kse më shtë më shtë më shtë. O, valoj, onë dikë më këshyte me sërë. Oj, bëgjë në orë që... I shalla më rezët. Qa të dush të tjerë. Se
Već se potuji šalo, a sen je već šalo. Odnje baš šalom bur, ka post njezju karo bur, meni fucking u ce bur. Meni fucking u ce i ka se lu dja cijeru bur. Već meni u ce. Pa me da ni u ce i ka se lu dja cijeru blaško. A mu, mu djem, mu, personalisht, me 5000 fucking UC i argjuval një material ma kërë. Me 5000 UC një material do gjem kjo krim re. Kjo krim. O gjacir. O gjacir ti pip qa krejt. Do t'me shok një cilë një. Dhe po ndirë kënë vaj po shlep. O shti do koti ta. Se kej okulli taj. Je okulli bërbast. Ndishe. Është i ndishëm, bro. O, merë, tjerën ata si mi bërë një cash, o, merë. Mërsel Holmes, ato unë kësha zemë, bi. Gens Ramon, ajo, burraj me fa, to vlashko, se më kalëzaj sët. Hon, hon, unë jëmë baksës. Unë jëmë fucking sëzë. Se hëtë kështu jeta, si kur shesh e di kur shqon. Se hëtë kështu jeta, si kur shesh e di kur shqon. Aja në pandi mirë ki thonë bish. Mirë ki bojani, në rrët një potë në pesë. Jo, më pesë sënë të shtrejqin. Potën e midnës. 100 euro, gjem që jaj gjitha përë që. Me. Kulli eshin pa obrë, shë që që ka qita ti ku jam, a unë e kejtë për maskesh. Merë. O, fatlinë të mili i shalla pa zërë, bërë zërë. 5000 të cemi pa probleme është. I shalla i shë 4000 subscribe jam. Për të ku i misioni me djem, bashkë me jubës të që i shalla në akë për zotë i poti naltë. Ti morëm 30% të sjeli me gjardhej. E ku të sjeli me gjardhej, bish nashta, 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 adin. Ne efti material. Baksuzi mali mo. Super baksuzi. Pes, pes, her baksuzi. Edhe 3 djerë. Selimi. Pa fabla shkoj. Poron s'po ta i ka sa. Hes, Leonardo, seli. Hes, hes, hes. Hes, bubë. Thank you.
Ma dhe ovo vlasko, i fjolli ur tot, kur sta dhen, sta dhen. I am Pandami, Pazi, all zombies. Se digem, a po keni chef më po trovo live, a? Që Daniel që e trovo dje. Mis më se jam një. A ju kom bish, as ju kom. Kejt pas këtë qef të rëvodje. Edo kejt dhe kam ju bu mod asëm, kisme. Përsëtëm, sëtëm, moshka. Qfar bota u mishë, në zë që më koncentru të qati ma shumë. Tartë mi lojka. Parë se sotës, dhërë me si që së shështë jenë. Se është kështu jeta. Ju mi e pesin që ka Black Lion. Stani i për mëna. Ta është bëgjë që 2500 në të bish. Joker Place, pa e s'kolli i dhe bish. Dhenë pëgë me. Jëm qëtash për momentin diamantës disa. O, që ma gjotë. E mora.
Miner dot. Corp DLC of your. Until I load up. I hit defaults on Instagram. Apo po shëp buti për spray janë nisi të mbo. Këtë më synë të bësh pa krydë laske. Nëse dhja o pëdolla. Lësë kënë më synë se. Babe. Zim babe. Babe një pub. Kusho baba e pub. Roni. Qaka Roni. Level 4 e kom bëjtull. Level 5 për të si të vish. Easy. Don't peek to me, bro. I say, don't peek to me, bro. I say, why you come to me, bro? Rejlian bërboti, thank you bisha. Zoni për një të kesh pak. Prime a, e pësës përkallë zonë një dje. Nani, që është për një, vishë të shënë live. Gjemë, dyshë që një të më të lojë ka. Pësë pa. Rejlian bërboti, thank you bisha. Jo më mjë të një zonë një shkesh. Rip tip tip.
Rep. Tep. Rep. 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 Boba. Pra të bëshu, Cira Gaming, thank you bro, hadë hadë subscribe këtë channelit. Këtë bënë subscribe ose abonohu, që do jau qëtë. Një pik. Kuqë, ose subscribe ose abonohu, si e kuqë bro, është, abëdin. Edhe prejkë një qatë pik, ti bojna sa ma shpejt. Katër ke, ooo, oh, jau hongë shatë zemra. Për të ofër katër ke kjim. Hadë prejkë në këtë qatë pik, pisha. Damn, I said that. I don't care, bro. Yeah, thank you, thank you. Thank you, Bisha. No, kumuita, nori, bryu, pai. Keshi pa fat shumë. S'ma dha asnjë material. O, Bisha, të cesh ka për shkrypt një, sa një ka dhëmë posh një allaga fika që një zbëj. Oj, zemra. Bisha, ngon. Ekstrem header e i bën. Ose vis që dërë. A vëm një një mirët ashtë atë e? Vëm një një mirët. Oha! Po të mashtu një qatë skin. Qatë një kjerë. O, i qatë i vis të shë? Sështë. Pa e mirë. Hajtë se e gjërë një. Ej, si ori, kërë bisha. Qështë qështë me në rejtë, bësë në spot kërta e ljusë, këndë rëtë besiri. Të marrë blokirën. Kuma skini ti të pak.
Kjo është ma kopi me vlog krujt Balmiri i ka avlas. Se pote e karabina vane. Pak! Djem! Kej qeni shtu një tube. Ju kësha lut me malon ka një subscribe se ka të morë dhe video dhe malon. Një bisha. Sa rëni se video shumë të forta ka të morë dhe. Na jena legenda, a dene has a dene? Do you know or do you don't know? Djem! Dhe ishta bro një qel ruma. E kom në limitin bro. Qa e ma shtar se tu më qel ruma? E më ngëmni. Bishat, ma qartit legenda. Qo fëse ma keni bosu, bja fëmë kështë zemë. I kjubi që ma keni bosu. O, ma s'ma që. Ja, dhe t'jem. Ruma pëtu mi qelë në trëvë. Provis që jam qelë linkën e trëvës. Bisha. Bisha është në mërin. Fota e kërmoni. Ja, për shumë. Hajtë një bro. Ups. Kejtë në trovo, hajde të shok kush pëhin bro. Ma bo follow në trovo. New kush është edhe pretëm njëse për një sekëndrë që e asajde. Ej, Riku, welcome bra. Blu. Dhe më thonë për pak e lëshej kësajde, lojvin. Ves tini ha jam do në gjatë peluri. Oh great, ma koldi, thank you për followin. Edhe djem kësajde do më thonë të ashti pëqeljim luma. Ves klikën e jo go to app, easy e keni. Edhe djem pritëm një trovo do më thonë krejt. Për pak vi edhe ju qeli luma për juve do më thonë qka tja u dënë zemra. Kështë që gjithi. Ja, hesti ki në trovë djemë për pres. Dhe një për YouTube-it për YouTube-es. Dhe një në trovë për pres kejtëve. Në qëllë ruma bashkë që gjithi për në olë në shtu. Presa jelë të bisha. Hajde brud. Për në olë në lojve YouTube-er brad. Shihemi në trovë. Ju dua pa mos. Jeni ma të qartë të leshkobona. Shihemi në trovë djemë. Mësleni port kejt easy e keni vise klikën një qitë link që përqoj vise prek një pap edhe jo qëtë trovën bro që zizi hesti kejt që dhe prej si jo ka qënë fashqënë rruma qatë të një verë kështë shqimi që si se penolin youtube